Në dhe deputet që më ta në kësë. Për ata po thamë. Ja, ta, po. Ka bërë shëndrimin, më të e ka, thotë, nuk i... Po, shumë kush e kishtë... Parti e qenë dhe se djathë, kjo është shëndrimi jo, dhe në mirë. E kemi debatuar edhe këtu... Në parti që nga ka prezentu e majtë... E ka një politikër se një kohë e kanë mbështetë. A, po jo. Kur po, kanë qenë qeveria kanë mbështet. Po, e kanë mbështet. Po, po. Po tash në opozit jo, ata kanë dalë. Po kalkulim politik. Po bëhet po fakt që është problem politik. A bën edhe lisan shumë shkurt me thon problem. Problemi shumë i madh te deputetë e Republikës tonë është që mendimin e tyre personal e marrin si fakt. E kam thënë edhe me Dudën edhe po përsëris përsëri. Në zonën Duda. Kush në Kosovë nuk e ka votuar këta persona për mendimet e tyre. Nuk je ti politikan, nuk të kom votu në ty politikan për mendimin tënë. Mendimi ytë, mbetet mendimi ytë, ti je aty për me mbrojt kushtetutin e Republikës të Kosovës, ligjen për me garantu barazin dërmjet të gjithë qytetarve të Kosovës. Në momentin që ti... Ti dhe ministri ata jom optimiste, nuk mundesh me qenë optimiste, ti duhesh me pëmu. Është hishë që menon e mani personalisht, që ka menon zoti Gramoz, që ka menon që ta 14 deputet personalisht, ishtë dosh me kon e parendisishme. Ata aty mendimi është e parëndësishme. Po ani, po jo, jo mend, jo më thon mendimi sipas mendimit se unë e shoh kështu. Se ju shëshëti në situatë, ju shëshëti në të drejtë, ju shëshëti në pengem, është tetë çështje dhe ju shëshë ligji, ju shëshë kushtetuta është një tetë çështje. Ti si deputet i Republikës së Kosovës, je i atë për me mbrojt kushtetutën e Republikës së Kosovës edhe ligjin që i garantojnë barazi. Sidomos si e parti që ke ardhur me sloganin barazi, ti ka qenë siguri, whatever, diçka tjetër që i kanë shkelë këtë, mas përdi ja e vlen me majtë menë, ma atët që kanë thonë. Po, qeveria, unë me në që është testi, këta është kame, është pana e farpike, shumë serioze, nëse qeveria bjen për që të qështje, ka me u bon një partibati shumë i madhë edhe... Po, dhe shumë testet tjera po, po, që në bërë... Ju me dhoni që mund bje nga kjo? Po, se ka me, nuk ka asë një opcion tjetër. Këta sigur ajo dhejlë, na ajë që isha la pje këtë rushe. Jo, amo këta vetë po thonë, vetë kryeministri ka thonë. Ka thonë kryeministri që nëse kë, nëse deputet e partisë time nuk e votojnë, ata ma nuk janë deputet e partisë time. Po nuk janë ndoshta po e ka menduar që si fut listë në zgjedhje dashme. E valla. Zgjedhje dashme. Po po, bësh ata janë tani grupacion që nëse ti nuk i lën mban grupacion. Po pastaj si a pastaj besoj se mund i marrin 14 deputet, do të dalin si parti pa Albin Kurtin. Kjo pas po. Pes po? Po, po si ka marrë pes as këta pjesa tjetër konservatore që ka qenë. E ka posë këtë në gëzim kërë mene në ka posë lider. Ka qenë vetëm gëzim kërë mene në ka qenë. Gëzim kërë mene në ka qenë. A e që e ka një grupacion shumë atë marë. Ka qenë partia drejtësise, ka qenë kështu. Po, partia drejtësise, po Feritagoni ka qenë? Po, Feritagoni ka qenë. Po, ka hymë brenda, do më thonaj. Po, ka hymë brenda me koalicion. Me koalicion duke qenë pjesë e brenda. Du të ahim me votat e minoriteteve të garantume, e mani me Gramozi paka shumë me i, ta tjetë jo, vëllaj. Milazimi e Kozati Hava. Ai, në lazim që shkajmë deputetit që s'ka folë korë. Që lipi moza këtë kohën. Ka një pjesë deputetve dorën zemër që... Po që si aram, po që si të një kohë shkurë... Ka një pjesë deputetve që nuk i njohim. Nuk i njohim, nuk i njohim, nuk i njohim, nuk i njohim. Ata më gjithaj në më përkua të nëse qeveria e ka seriosisht agendën për me ratu këtë kod civil, mos të arrojmë që nuk janë veçëm deputete majorancës ata që mund të votojnë, janë edhe deputete